Qytetarët flasin se Edi Rama është aksioner në çdo kull. Unë nuk mund të them, por një njeri që firmos, një kryeministër që firmos, një akt të tillë, që shkelmon mbi kushtetutën, shkelmon mbi kushtetutën penale të vendit, i cili është kodi penal. Një kryeministër që blokon, që nuk ka asnjë të drejtë në Shqipëri, as presidenti i Republikës, nuk ka të drejtën e faljes për ata që janë proces gjyqësor. Jo. Pas procesit ekziston ky atribut i presidentit, por këtu një njeri që kontrollon çdo pushtet dhe që ka interesa vetëm pasurimin e tij dhe të familjes tij, i lejon vetës një akt të tillë. Të pa shembull, çfarë do themi ne 3400 qytetarëve që hynë në burg dhe prej tyre dhe vdiqen burgje? Çfarë shteti është ky? Ky vetëm shtet s'mund të quhet kur. Ky është antishtet. Ky është shtet pa asnjë siguri ligjore, juridike. Dhe këto i realizon njeriu që ka fut në dorë të gjitha pushtetet. Por çfarë janë bandat në krahasim me këto akte? A mund të më thoni ju mua?